qef shkollën. Jam shumë e lumtur që të bëj shoqje, të kem shok, të mësoj shumë. Kam një shoqe këtu dhe një shok që e kam pas e kopshi. Dua të mësoj shumë, që të marr vetëm pesa. Do bëj master në urt. Por jo të gjithë kanë pritur të buzëqeshur fillimin e vitit shkollor. Drejtoria Mamica Cano thot se shkolla ofron mjedise të bollshme për të gjithë dhe se në klasa nuk ka mbi ngarkesë. Por ju jap shembullin e klasave të para, kemi 2 klasa të para për këtë vit shkollor me nga 30 nxënës. Floreta Kurti e ushtron prej 26 vitesh profesionin e mësueses, por çdo shtator ndihet si në ditën e parë të punës, plot përgjegjësi dhe emocion. Sado vite punë të kesh, përballja me nxënësit e rinj është vërtet një emocion i veçantë. Janë afro 470.000 nxënës që nisën vitin shkollor këtë të hënë, 30.000 prej tyre në klasë të parë. Nxënësit morën urime nga kryeministri Edi Rama, si dhe kryetari i Bashkisë Tiranë Erion Veliaj. Siç jemi zotuar në 2021-shin do të kemi që të gjithë pa përjashtim nga klasa e parë në të 9-ën që do të marrin librat falas. Përshëndetjet ata i bën në shkollën nëntëvjeçare Servete Maçi, institucioni më i ri arsimor në kryeqytet. Por problemet familjare dhe infrastruktura janë disa prej shkaqeve që ndoshta pengojnë arsimimin cilësor të qindra fëmijëve në të gjithë vendin. Kësaj ka fëmijë që për kushtet ekonomike nuk ulen bangat e shkollës dhe të tjerë që udhtojnë deri në 4 orë në këmbë për të mbërritur dhe për të mësuar në klasat kolektive. Konflikti mes prindërve të divorcuar po i lë pa shkollë këtë vit këta 2 fëmijë në Fier. Pse nuk e shkuar sot në shkollë? Nëj që s'ka dërguar mami po kohë. Shumë të tjerë do ta kenë të mundimshme rrugën drejt dijes. 30 fëmijë nga fshati Back në Skrapar do të duhet të ecin mesatarisht 4 orë në ditë në këmbë për të vijuar shkollën në fshatin Potom. Janë mbi 15 kilometra distancë mes 2 fshatrave, ndërsa rruga që duhet të përshkojnë është e vështirë saqë thonë se nuk u lë më fuqi për të mësuar. Kemi shumë lodhje gjatë rrugës, vim në shtëpi s'kemi kohë për të mësuar. Për prindrit, veç transportit, shqetësim janë edhe klasat e përbashkëta të cilat thonë se krijojnë shumë paqartësi për fëmijët në të kuptuarin e mësimeve. Fëmija e klasës parë dëgjon të klasës tretë dhe ty bëhet një lems që nuk e merr dot fëmija përsipër se qarë. Edhe shkolla nëntëvjeçare e Floqit në Korçë nuk i hapi dyert për nxënësit në ditën e parë të vitit arsimor. Fëmijët do ta vijojnë shkollën 3 kilometra më larg në fshatin Pulah, pasi në shkollën e tyre vijojnë të jetojnë familjet që tërmeti i një qershorit i la pa shtëpi. Edhe të shkollës edhe të kopshit. Shkuan në Pulah. Ja, pse nuk filloi shkolla, se jeni ju të tërmetit? Po se jemi neve pastaj. Infrastruktura mbetet problem për shumë shkolla në të gjithë vendin, ka shkolla pa dritare, tualete dhe kushtet minimale për një proces normal mësimor. Prokuroria e posaçme antikorrupsion do të fillojë punën me 55 dosje të para nga krimet e rënda. Nga këto 30 çështje janë në fazën e gjykimit, ndërsa 25 janë në hetim. Kjo strukturë do të ngrihet edhe me më pak se 10 prokurorë, ndërsa deri më tani vetëm 5 kandidatë kanë kaluar vettingun. Prokuroria e posaçme antikorrupsion do të ngrihet me 7 ose 8 prokurorë, të cilët duhet të kenë kaluar të 2 fazat e vettingut. Kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Genti Ibrahimi thanë se KLP nuk do të presë që nga 15 kandidatët e përzgjedhur të plotësohet numri 10, por do të vendosë për një numër të arsyeshëm. Këshilli e ka diskutuar këtë opsion, pra opsionin kur spakt ngrihet me një numër të arsyeshëm prokurorësh, qoftë edhe më pak se sa 10. Por natyrisht kjo është vetëm një diskutim. Këshilli duhet marrë një vendim formal në lidhje me këtë çështje. Natyrisht që kur kemi një numër prokurorësh më shumë se 5 i kemi tani. Dhe fakti që Këshilli nuk është mbledhur dhe të miratoi krijimin e prokurorisë posaçme tregon që Këshilli mendon që 5 është një numër i pamjaftueshëm prokurorësh. Shpejt do kemi 7, 8, 10, 12 dhe Këshilli do të mblidhet për diskutuar nëse është numri i përshtatshëm për ta nisur SPAK apo jo. Mësoj se pas formimit SPAK do të marrë nga krimet e rënda 55 dosje,
nga të cilat 25 në hetim dhe 30 në gjykim, ndërkohë që çështjet e reja do të hapen bazuar në hetimet proaktive të kësaj strukture. Më i qartë kreu i KLP-s ishte për përzgjedhjen e prokurorit të përgjithshëm, teksa pohoi se javën e fundit të shtatorit 4 kandidatë do të listohen për t'ia kaluar kuvendit. Në javën e fundit të shtatorit, këshilli do të marrë një vendim për miratimin e listës zyrtare të kandidatëve për prokuror të përgjithshëm, ku shpresojmë që të jenë që të 4 kandidatët, por mund të jenë dhe 3. Në mbledhjen e kësaj radhe, KLP ka zgjedhur me shot përfaqësuesin në Komisionin e Mbrojtjes së Prokurorëve, ku me shumicë votas u zgjodh antari Tajar Baze. Gjithashtu është miratuar dhe ndërprerja e caktimit të përkohshëm në krye të prokurorisë së Dibrës së prokurores Esmeralda Cami, e cila është një nga 2 kandidaturat, së bashku me prokurorin e krimeve të rënda Vladimir Mara, që kandidojnë për vendin e mbetur bosh në KLP pas largimit të Gentian Osmanit. Ish-punonjësi i një pike bastesh në Tiranë u lanë burg pa afat nga gjykata e Tiranës në lidhje me dyshimet për bashkëpunim në vrasjen e Santiago Malkos. 39 vjeçari Blendi Teta është i vetmi person i arrestuar për vrasjen e ish efektivit Santiago Malko. Përpara gjykatës, prokuroria ka zbardhur lëvizjet e kryera nga ky person dhe 2 individ të tjerë pak momente përpara atentatit, ku dyshohet se Teta ka informuar autorët lidhur me lëvizjet e viktimës. Konfliktet përbaste dyshohet se kanë qenë shkak i vrasjes së ish policit Santiago Malko më 27 gusht në Tiranë. Një ditë pas arrestimit, prokuroria kërkoi që Blendi Teta të qëndrojë në burg pasi është filmuar nga kamerat e sigurisë me automjetin e tij tip Skoda pranë vendit të ngjarjes. 39 vjeçari mësohet se ka qenë punonjës i një pike bastësh, aktivitet në të cilin ishte përfshirë edhe ish polici i vrarë Santiago Malko. Përveç këtij fakti bazuar edhe në përgjigje telefonike dhe pamjet e kamerave, dyshohet se i arrestuari ka ndikur lëvizjet e viktimës dhe ka informuar autorët duke ndihmuar organizimin e atentatit. Gjatë seancës, ku vendos masa e arrestit me burg për të riun, organi akuzës ka zbardhur lëvizjet e autorëve të dyshuar të atentatit së bashku me 39 vjeçarin, të cilët janë fiksuar nga kamerat e sigurisë. Sipas prokurorisë, Blendi Teta së bashku me 2 persona të tjerë, pasi janë takuar në një lokal në zonën e Freskut, kanë ndjekur lëvizjet e ish efektivit Malko deri pak momente para ekzekutimit. Nga verifikimet ka rezultuar se nga automjeti tip Skoda natën e ngjarjes kishte zbritur Blendi Teta dhe pas këtij momenti ai ka filluar të shfaqë shqetësim gjatë telefonatave që ka zhvilluar me bashkëjetuesen e tij, duke i thënë se ishte në kërkim për vrasje. Për këtë arsye ndaj tij janë ngritur akuzat e moskallëzimit të krimit dhe veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës, të cilat nga vetë Teta dhe avokati mbrojtës janë mohuar. Në seancën gjyqësore me dyert të mbyllura, 39 vjeçari është shprehur se nuk ka pasur lidhje me planin e vrasjes, ndërsa ngjarjen e ka mësuar nga televizori kur ka mbërritur në shtëpi. Ish polici Malko u ekzekutua gjatë një atentati mbrëmjen e 27 gushtit në zonën e Oxhakut në kryeqytet. Pak orë pas vrasjes në fshatin Ferraj u gjetë djegur një makinë tip Benz brenda së cilës u gjetën armë zjarri të tipit automatik, të cilat dyshohet se janë përdorur për të kryer ekzekutimin e 31 vjeçarit. Sigur se ndoqëm edhe nga kronika ajo që dihet deri më tani është se policia ka arrestuar një person që dyshohet se ka ndjekur viktimën Santiago Malko, por çfarë të reja ka për identifikimin dhe ndalimin e 2 personave që kanë qelluar. Për këto informacione do të kemi një lidhje direkte me kolegun Besar Bajraktari. Besar, të përshëndes, në fakt vrasja e ish efektivit Malko i shtohet një sër rasteve në kryeqytet ku ka goditje të kësaj natyre dhe në fakt zbardhja e dinamikës së ngjarjes lë për dëshiruar nga ana e autoriteteve. A ka të reja për këtë rast? Në fakt, Gjoj, gjatë ditëve të fundit e hetuesit kanë përshpejtuar në bazë dhe të hetimeve që ato kanë kryer gjatë ditëve të fundit duke zbardhur kamerat e sigurisë në zonën që është bërë ekzekutimi i 31 vjeçarit Santiago Malko. Pra, kemi të bëjmë me një zbulim të identitetit të njërit prej personave, pra tashmë të arrestuar, siç u theksua në kronikë, është 39 vjeçari Blendi Teta, ndërkohë janë bërë pra dhe verifikime të 2 autorëve, të 2 personave të tjerë të cilët dyshohet se mund të jenë autorë të ekzekutimit, por ajo çfarë është sekuestruar nga kamerat e sigurisë, por dhe nga 2 telefona që janë sekuestruar, po ashtu nga grupi hetimor në momentin e arrestimit të 39 vjeçarit, nga burimet bëhet me dije se janë të dhëna të vlefshme të cilat mund të çojnë në identifikimin e autorëve të vërtet për të cilët ekzekutuan ish policin Santiago
Santiago Malko. Ndërkohë, gjatë ditës së sotme edhe nga ana e prokurorisë është bërë zbulimi i skemës që është përdorur, pra që nga momenti i takimit në zonën e Freskut, më pas vëzhgimi i lëvizjeve të ish policit deri në momentin e ekzekutimit të tij, pamje këto që janë dërguar para gjykatës, e cila vendosi, siç u tha më parë, që të qëndrojë 39 vjeçari të qëndrojë në burg deri në përfundim të hetimeve. Nga burimet mësohet që dhe policia ka paralajmëruar që në ditët në vijim pritet të ketë zhvillime edhe për identifikimin e 2 autorëve të tjerë, pasi hetime dhe kontrole janë duke u kryer kryesisht në kryeqytet, ndërsa kontrole nuk përjashton edhe në qytetet e tjera nëse autorët mund të jenë të fshehur lidh autorët pra të kësaj ngjarje. Kto janë të dhënat deri në këtë moment e lidhur me vrasjen e ish-punonësit të policisë Santiago Malko, ngjarje e cila tronditi kryeqytetin me 27 gusht këtu në kryeqytet. Besar nga ajo që raportove, me sa kuptoj, policia ka arritur që të krijojë një farë identikiti në thonjza për 2 autorët, po për motivet e kësaj ngjarje, a ka të dhëna, a ka një pistë policia, bëhet fjalë për një krim për shkak detyrës që ka mbajtur dikur ish efektivi, apo me aktivitetin e tij pas detyrës që ka të bëj pikërisht me pikat e basteve? Në fakt, Gjoj, hetuesit janë përqendruar kryesisht në 2 pista. Pista e parë, e cila është ajo e pikave të bastë, konflikteve të mundshme që ish efektivi Malko mund të ketë pasur me persone të tjerë lidhur me biznesin e lojrave të fatit, pasi dhe 39 vjeçari e arrestuar ditët e fundit në kryeqytet ishte punonjës një prej pikave të basteve. Ndërkohë, një tjetër pikë e cila hetuesit janë ndalur është edhe ajo e konflikteve të mundshme dhe ngjarjeve kriminale të cilët ish efektivi Malko dyshohet të jetë përfshirë pas largimit nga policia. Kujtojmë që ai është përfshirë në një sherr me 2 vëllezër që kishte të bënte me një borxh, po ashtu dhe për borxh për një sherr të lojrave të basteve që pastaj përfundoi dhe me ndalimin e tij. Ndërkohë një tjetër ngjarje kriminale që ai ishte përfshirë ishte dhe ngjarja e 4 tetorit të vitit të shkuar, ku mbeti një i vrarë dhe një i plagosur në zonën e ish-bllokut. Këto të 2 pista janë pistat kryesore që hetuesit deri në këtë moment janë fokusuar dhe po verifikojnë të dhënat të mundshme për të bërë të mundur dhe ndalimin e autorëve të dyshuar. Besar, unë falenderoj për këtë lidhje direkte. Mirë, shikues nderuar, në 8 më tej me edicionin informativ do të shohim të tjera zhvillime. Qeveria ka rikthyer për rishqyrtim projektligjin për korporatën e investimeve. Pas kritikave të bëra nga FMN-ja dhe Banka Botërore, Ministria e Financave ka ndryshuar një pikë në këtë projektligj, çka e ka bërë të detyrueshme thithjen e investimeve në bazë të ligjit të prokurimeve publike. Ngritja e këtij institucioni vjen në një kohë që investimet e huaja kanë pësuar një ulje me rreth 10% në 3 mujorin e 2 të këtij viti. Kundërshtimet nga biznesi bëhen shkak për rishqyrtimin e ligjit për korporatën e investimeve, e cila parashikon kalimin e pronave shtetërore nën këtë institucion, si një mundësi për të thithur investimet. Komisioni i Ekonomisë shqyrtoi draftin, i cili u shoqërua me kritika edhe nga institucione ndërkombëtare si FMN dhe Banka Botërore. Elton Haxhi, zëvendës ministri i Financave, sqaroi se paketa tashmë parashikon që të gjitha investimet e korporatës do t'i nënshtrohen ligjit të prokurimeve. Janë përcaktuar dhe parimet e prokurimit. Kemi 3 modele prokurimit, cilat janë parashikuar në projekt ligj. Nëse fondet janë nga buxheti shtetit, zbatohen rregullat e prokurimit publik. Nëse fondet janë nga donatorët huaj, zbatohen rregullat e donatorit. Kreu i Komisionit të Ekonomisë pati një sër kritikash kundrejt ministrisë dhe mënyrës se si e kanë sjellë draftin. Drafti që ka ardhur me ndryshime nuk është draft ligjor, në bazë të rregullores së kuvendit të firmosura nga autoritetet. Se e ardhur nga sekretarja e ministres, ndryshimet
Shembulli për këtë ligj sipas zëvendosministrit është marrë nga Jordania dhe Singapuri, ku thuhet se ka pasur një efekt të ndjeshëm në thithjen e investimeve. Kjo nismë vjen në një kohë që investimet e huaja kanë pësuar një ulje të ndjeshme gjatë 3 muajve të fundit, me rreth 13%, nëse krahasojmë me 3 muajt e parë të këtij viti. Gjatë periudhës prill-qershor në Shqipëri hyn 248 milion euro investime. Nëse bëjmë një krahasim si 6 mujor, investimet e huaja kanë pësuar rritje. Fëmijët në Gjermani, por edhe në mbar botën, po shfaqin një sasi të madhe substancash mikroplastike në organizmat e tyre që provokojnë sëmundje edhe të rrezikshme. Fenomeni i mbetjeve plastike në trupin e njeriut është bërë tashmë një problem botror edhe i vështirë për t'u adresuar. Mbetjet mikroplastike në organizmat e fëmijëve dhe të rriturve po kthehen në një rrezik global. Një studim i fundit në Gjermani i kryer në bashkëpunim me Ministrinë Vendase të Mjedisit tregon se 97 deri 100% e kampionit prej 2500 fëmijësh shfaqen nënprodhimet e plastikës në gjakun dhe urinën e tyre. Grup moshat e analizuara varionin nga 3 deri 17 vjeç, ndërsa më të prekur ishin veçanërisht parashkollorët midis 3 dhe 5 vjeç. Për studiuesit, shqetësuese mbetet prania e lartë e një substance toksike që përdoret gjërësisht për veshjen e enëve të gatimit, kundër ngjitjes, apo prodhimin e rrobave të papërshkueshme nga uji. Përdorimi i kësaj lëndë që transmetohet te porsalindurit nga qumshti i nënës është planifikuar të ndalohet në të gjithë botën nga viti i ardhshëm. Ndërkaq sasia e kësaj substance e kalon nivelin normal në 20% të fëmijëve gjerman. Faktor ky që mund të sjellë një sër çrregullimesh nga sistemi riprodhues dhe mëlçia e personave të prekur. Sipas studimit të zhvilluar në vitet 2014 dhe 2017, sasia e mbetjeve mikroplastike të trupat e fëmijëve rritet në varësi të statusit social, ku më të varfrit janë më të ekspozuar se sa ata të rritur në familjet e privilegjuara. Lëndët plastike në trupin e njeriut mendohet se luajnë një rol nxitës në sëmundjet si obeziteti, fertiliteti, kanceri apo edhe zhvillimi i vonuar i fëmijëve. Ndalemi tani tek rajoni Serbia, por edhe komuniteti ndërkombëtar po kërkojnë me ngulm që të rifillojë dialogu me Kosovën për t'i garantuar rajonit paqen dhe prosperitetin e munguar. Kryeministrja e Serbisë, Ana Brnabić, thotë se kompromisin e kushtëzon vetëm taksa e njëanshme që po aplikon në Prishtina që prej nëntorit të kaluar. Kujtojmë që Kosova ka refuzuar të shfuqizojë këtë taks pavarësisht presionit tash për të Shteteve të Bashkuara. Për kryeministren serbe Ana Brnabić,